Në të gjitha degët e fakulteteve të Universitetit të Prishtinës nga numri i përgjithshëm të studentëve që regjistrohen, 2% prej tyre do të jenë fëmijë të dëshmorëve të UÇK-s. Bëri të ditur rektori i Universitetit të Prishtinës Marian Dejma. Themi në qofë se konkurojnë në një program studimor se një fakultet për marë ma thjesht, ku pranohen 400 studentë. Do në 2% që 4 studentë pranohen për e tyre. Jo ma te, do më matë mirë, më tjenë që atyre 100 konkurojnë sikur mjekësi ose fakultet edukimit 4 të partë. Pjesa tjetër që mbesin, në qofë se do të ketë bendet lira dhe që i plëtsojnë kriteret, e kalojnë pragun, pastaj do të japim shansë që të registrohen në fakultetet tjera. Pra jemi shumë të ndërësumë se kësaj kategorie, mbi bazën këtyre kriterëve që ndihmojmë që të jenë pjesë e Universitetit Prishtinës. Por me këtë vendim të Universitetit të Prishtinës nuk janë të kënaqur përfaqësues të shoqatave të dala nga lufta e UÇK-s. Thonë se me këtë universitet publik e ka një memorandum mirëkuptimi, por që nuk është duke u zbatuar. Kemi memorandumin fuqi që asnjëherë nuk e kemi shkput, por gjithsesi do të bëjmë takim me rektorin dhe do të merrem me vesh se cila do të jetë forma e ndihmës për fëmijët e dëshmorëve. Kërkesa jonë është që t'u krijohet mundësia për të regjistruar student dhe për të integruar si gjithë studentët e tjerë. Si pas rektorit të UP-s Marian Dejma, të gjitha ta student që janë dje me vajzat të dëshmorve, pragun për pranim në universitet do të kenë 30%. Ministri kërkesën tonë që ose aprovan, ne do të registrojmë vetëm 2% të numrit, si pas programet, si pas numrit, të fëmijëve të dëshmorve, jo të kategorive tjera, jo të veteranve, jo të invalidve, për pas fëmijët e dëshmorve. Kryetari i shoqatës e familjeve të dëshmorëve Gjavet Jashari mendon se nuk do të ketë numër të madh të djembe dhe vajzave të dëshmorëve që do të regjistrohen në Universitetin e Prishtinës. Besoj që numri i studentëve nga familjet e dëshmorëve do të jetë i vogël sepse tash fëmijët janë rritur dhe po besoj që do të jetë një numër shumë i vogël që nuk do të ketë problem mendimin e rektoratit. Deri para 2 vjetësh në Universitetin e Prishtinës, student që i kanë takuar kategorive të dala nga lufta, janë regjistruar në bazë të një memorandumi mes shoqatave të luftës dhe UP-s, qysh në vitet e para të pas luftës. Por me ardhjen e Ramadan Zeinullahut në postin e rektorit, kjo praktik është ndërprerë, pasi që dyshoi për keqpërdorime nga shoqatat e dala nga lufta e UÇK-s. Madje kundër këtyre vendimeve të ish-rektorit Zeinullahu ka pasur edhe protestat e veteranëve të luftës.